Ndalim të flasim për zhvillimet në Kosovë që nga marrëdhëniet mes Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit, Albin Kurtit dhe Edi Ramës, por edhe vendimin e fundit për tërheqjen për çështjen e madhrave, por vetëm në një pikë kufitare. Jeton Alimi, drejtori ekzekutiv i Institutit për Studime Europiane dhe Globale, është me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Jeton, mirëmëngjes. Mëngjes, përshëndetje juve. Kjo tërheqja e zotit Kurti sa i përket madhrave serbe është një tërheqje taktike vetëm sa për samitin e procesit të Berlinit, apo është një tërheqje që në fakt i ndihmon edhe Kosovës? Po, ashtu si që thënë edhe ju, kjo është një strategji e tyne për të vepruar, dhe unë përshpesoj se tashmë me që jenë zbrapsë edhe zoti Kurti, po edhe zoti Vuqish, dhe vetëm rruga e tyre është përmes me shku me bisedu me zvete dhe me fillu realizimit gjitha marveshe si nga ona e Kosovës, po ashtu dhe nga ona e Serbis, dhe nuk ka rrugë tjetër se me dhunë dhe me rrugë tjera nuk mund të arrinë dhe të qëllimi i tyreve si për Kosovën ashtu dhe për Serbin, dhe unë përshpesoj një ditë të shpejtë dhe të afërme që të fillojë me e mirë dhe nga mëse mbari, dhe përshqit situata në veri është më stabile dhe sovereniteti Kosovës është ri, po jo në atë njërë si që e thojnë pushtetin në Prishtin këtë, se tash si që din shumë mire, tash ko është para fushatë, tash mundot të bëtë Albin Kurti dhe par fushata vetëm e vetëm për të sigurar vota në kërës të qytarët të verit një tërvicis atje, dhe nuk du të vi ajo si kur të shtri sovereniteti dhe të përdorët verir për qështje vota, pa marë parasysh politikët bërë që e bëjnë këta politikanë në Kosovë, dhe unë përshpesoj që më në fundë e ka kuptuar se vetëm me çështjet bisedime mund të arrijë dhe drejtësinimit të tyre në NATO dhe në Europë. Po, por Miroslav Lajçak ishte skeptik se diçka do të ndodhë para zgjedhjeve të 9 shkurtit. Pra, a i tha do të punojmë ta, por zbatimi dhe gjithçka tjetër mbetet për pas 9 shkurtit, pas zgjedhjeve në Kosovë. Po, ashtu edhe që shihen senet e rënët, tashmë me që jemi në çështje parafushatës edhe ligjërisht, dhe po shpesojmë që të mbas zgjedhjeve të vijën do një kryeministër tjetër e jo Albin Kurti, dhe si që përshihet në opinion dhe si që kanë pa ato qarjet mes lëvizëve vendosje me shkurjen e aty në zotit Emar Ramane dhe zotit Pisni Korenica dhe tjerë ata deputet të VV-s që me ndonë të ljarëgon nga lëvizjave vendosje, dhe mësë do të ketë votat e Vjosa Osmanit, dhe Albin Kurti është në pikpyti se a mund të kaloj të 40 apo asë 40 si pasëndajës si që janë bo, dhe të vindë në një kryeministër tjetër dhe të shtyj ato procese për para, dhe nuk mund të est një njeri si i ka me 5% vota dhe si që i ka mashtura popullatën në Kosovë, dhe përshpresoj që kjo tashë më qytetarë e Kosovës kanë alternativa tjera kënd të votojnë për kryeministrin të Kosovës dhe jo Albin Kurtin. Ju mendoni se zoti Kurti ose deputetet që u larguan nga zoti Kurti mund të shkaktojnë probleme, pra dy deputetet që u larguan dhe krijuan atë lëvizje të re për familjen, si që quajnë ata? Po ata mund të aqujnë si të dush, mund të bojnë që farë du sëndajë, po situata në terenë është kredi shka tjetër, dhe tashë përshid ma shqyqare se kë 4-veqare zotit Kurtit, që ishte një shprez të thojmë në thojzë ashtu, që ishte si me shkopin magjik dhe du t'i visendin në vend, dhe këtë u pon më së mirë me largimin e këtyne të potetet nga lëvizja vendosur si që thamë, dhe po është presion që do të shkojnë edhe një shtatat të tjerë në parti tjera, apo kjo bashkan gjitë në kolegve të tyre, dhe është në pyetje zoti Kurti që në nuk mund të arri asë 40%, po ato jenë mendimet e gjdo njeriu, gjdo kandidati, apo gjdo të paktën simpatizantë të lëvizjeve vendosur që mund të përkarin ato, dhe unë shpresoj që më në fund e ka kuptuar popullata se Albin Kurti nuk ka qenë një kryeministër i mirë dhe s'do të jetë më kryeministër i Republikës së Kosovës. Ne do ta shohim me 9 shkurt, por sondazhet tregojnë që zoti Kurti do të jetë fitues sërish në Kosovë dhe dihet që ai që fiton zgjedhjet ka edhe kryeministrin. Unë nuk e di për çfarë sondazhi ju i referoni. Sondazhet që dalin në mediat e Kosovës, se ne nuk bëjmë sondazhe.
ato sondazhet që kanë dalë nga më nuk janë ato varë të sakta apo kredibile si mund të themi, si që në shtetet e mira në dhe ato demokratike, përshamë si që në Amerike e të jë. Dhe në ato ta shiet koha më mirë me nënshkurt se ato të fitoj zoti Kurti dhe pra të folim edhe të bindemi se ato sondazhet si që ka përmend Lëvizja Vendosin nuk janë të sakta dhe mund të jenë kushtimisht edhe të manipuluara apo të paguara se për të mos merë ratingin se shihet shumë mirë kjo mostër shumë është e mirë edhe nga vetë njerëzit e Kurtit që ju kanë larguar për të gjitha ato paknasive që i kanë pas mrenda dhe mund të kenë hale paknasi si së përshit në opinion dhe asë një sen e mirë me ekonomi dëpë me një sistem një rëdik hale ma dëpë katastrofal të gjitha ligjet që i dëzdojnë Ministria e Zonis Hagjiu në qikot kështetuse të këthejnë të gjitha bravë dhe jo profesionale dhe këtë e dënë mëse qartë gjeshtin një paralemrim zote Kurti ti manipuloj ata pensionistë kinëse të rritën me 20%, a shumisa pensionistë e kanë ilaqet terapi për 1.150 € do familje, shto këtu pagesat komunale të jo dhe kjo është masa e mirë që e bon vetëm për populizëm Albin Kurti dhe për qështjet votën kërës të populatës dhe këtë më nuk mund të abëj se ka kuptuar një pjesë shumë e madhë si që thamë ma erë se muaj veç ka qenë një mashtus dhe një manipulator dhe nuk mund të qeveris me Republikën e Kosovës. Po, jeton, kush i fiton zgjedhjet në Kosovë? Në opinionin tënd, kretë janë, këtë diçka, kretë është e kundër ta. Po, kush i fiton zgjedhjet në Kosovë, si pas jush? Po, ta si pas sondazheve që i bën se cila parti për vete, apo dhe sondazheve të tjera që i kanë bo, onë po shpresoj që kanë rritje edhe nga partijet e mërëti Kosovës, edhe nga lidhët demokratikë se i kam borë i përimirët e veta, mund të jetë kërëminister edhe Lumirat Bilgjiku, apo Bedri Hamza, se janë njerëz të shume me respekt dhe në ekonomisat të forqin, mund të nxerën Kosovën nga humnera si që ka që Albin Kurti, dhe shtetarët e dinë. Po, por për dëkës do t'i duhet pa tjetër një koalicion, se nuk besoj se nëse nuk i merë vetë vendosje, ka parti tjetër që do t'arri të marë shumicën e votave si që ndodhi me vetë vendosje që t'kryoj e vetë me qeverin. Me këtë do t'a kryoj për dëkëja, se mos e kryon prapë me vetë vendosjen. Po, tashës si pas kushtetutës nërit në dhe fitusi gjedheve automatikisht i takon edhe krye parlamentare. Tashë nëse zoti Kurti krye parlamentare apo krye ministri? Ur nësë si zvi zoni krye parlamentare apo krye ministri i takon? Jo, jo. Krye parlamentare i takon me nënë në dhe automatikisht fitusi të gjedhe se zvi zoni mirë atje. Po, nuk e... edhe këndena automatikisht i të fëmë krye parlamentare. Dhe nëse Albin Kurti një ripotetike përvolim, është fitu se gjitha dhe jep tasë me ditë ko për ta formuar qeverin dhe nuk mundë të prapë i lejohës partisë të dytë mërena 15 dite të formuar qeverin dhe mund të vinë një koalicion i opozitës komplet dhe ta menja në unë zoti Kurti dhe në këtë e lejon edhe kushtetura e Republikës Kosovës dhe pse jo mos e bot edhe një koalicion ma i gjërë dhe e din më tash që e bot, po këto jenë matematika dhe kalkulime dhe është edhe ato kalkulime të tjera që që kam bo marveshje në Albin Kurti kër jënë biseduar me Abelard Tahiri në qështje kryeministri të ti takoj Partisë Demokratike të Kosovës dhe qështje në presidentës mund të alojnë dheri të shkoj mandati edhe një vitë të sako dhe Albin Kurti të merë pozitën e të pare të shtetet dhe në përshpresoj që edhe kjo matematik është në tavelin se vetëm Kosova e ka qështën e presidentit për të bërë për ato matematikat e gjithë politikanëve këto dhe ju si që kanë me referendum gjithë tjerë shtetet si që Maqedonia, Shqipëria, Monizi e të jë. Dhe ne zgjedhim parlament, s'kemi referendumi të ne kemi edhe ne zgjedh partia kryesore presidentin, kështu që jemi në të njëjtë ujëra. Një pyetje tjetër kam, Albin Kurti tha se guxo do të vazhdoj të jetë në koalicionin e ti, por është guxo me apo pa Vjosa Osmanin? Po si është dhjetë, më tash në opinion, edhe zoni Osmanin me zotin Kurti jenë qarë ato parë
marveshja dhe një pjesë e njerëzve të Vjosë Osmani veç kanë kaluar në Albin Kurti, si që është ministra jashtme, si shplitet edhe Zotë Peci, ministri i bujqësisë dhe këtë qështje Osmani, po Kosovë e kanë votuar Vjosë Osmanin, asë e kanë votuar ministrin Peci, asë zonën Gërvala, dhe Albin Kurti e din shumë mirë se 250.000 vota i ka pas nga zonja Osmani, me listën e saj Grudzos, që batë me lupë partinë e tyre dhe këtë e din shumë mirë dhe nëse Albin Kurti menonë që mund të fitoj prapë këtë rezultat që ka, e ka gabim dhe jo i sakë dhe onë po shpesojë që këtë Zoti Kurti e din shumë mirë dhe prapë ato të reqet e ti taktikë dhe tash me këto lërat e ti politikë që mënohet me dështimet e veta mi mshef apo ti kamuflojë në mënyrën e ti aqë si shdim me një farë fushatëve që kam filluar të gjithë edhe partitë opozitare për dhe njëzit Albin Kurti dhe Albin Kurti ashtu është i kyqen mënyrë indirekte qdo asene dhe unë përshpesoj se Albin Kurti më tarbish e ka kuptuar se ka qarje në levizën e tira dhe njëzit e ti përsh dhe dhirë nga Prokuria Speciale e Republikës Kosove është qështja tashe fundit të Zotit Ridvani për qështja në mistrit dhe tash rritën edhe arrestimet tjera në ministrin e të jetës dhut për për mene, ma mi t'jallu një socionalist batus, edhe mund t'ishin edhe vedhë dhe t'bindën edhe që ministrat e Kurtit kanë qitë në korruptuar dhe jenë ende dhe nuk mund të qeverisin me një politik të tyre, si që i manipulim popullatën në Kosovë. Një tjetër qështje për të cilën ka folur ndoshta për herë të parë dhe Zoti Kurti ka qenë ajo e marrëdhënieve me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Ai tha se mes dy qeverive kanë marrëdhënie shumë të mira, përmendi marrëveshje, e vetmja gjë që i kanë ndarë tha është Ballkani i hapur. Por në fakt, edhe kur ishte Ballkani i hapur, para se ai të shpërbëhej, ka pasur kontakte me Zotit Kurti dhe Zotit Rama, kontakte të cilat u ndërpren pas anullimit të mbledhjes së dy qeverive nga Zoti Rama, për të cilën Zoti Kurti nuk tha asnjë fjalë. Po, ashtu si që thonë një zonë Esmeralda, unë po shprendojë që më në fundë edhe këto par hatërmbetjet apo ato idhnimet si të thojnë si që kanë qenë në opinionë të menjanon dhe ishte një opinion i zonjës Gërvala, ministre i ashtë që e thumbëj Zotin Edi Rama, kryeministri i Republikës dhe isha një interes me televizion e juaj andena dhe unë e kritikoha edhe ministrën e Kosovës po edhe gjdo një opinion i qoftë nga Shqipëria që nga Kosova nuk mund të merën si kur të mira dhe jo se këtë i takon vetëm të kaluar dhe jo të armëze. Një ministrë e tilë nuk e mërëtën me qenë asë në resorët e tjera se le mos i ministrë. Unë përshpesoj se këto atë mbetje duhet të kaluar sa ma shpet dhe të ketë një takim të përbashkët me Albin Kurti dhe Edi Rama si vlezër dhe jo të ketë i natë politike apo të ketë ofendime dhe këto marveshët si shishinin në siglën e ju duhet të realizuar dhe më stilojnë në letër sa për fotografi dhe për opinion për media edhe në përshpresoj më në fundë duhet të thirë menjës edhe Edi Rama edhe Albin Kurti që pres një takim të tyre sa ma shpejt edhe të përqafon dhe të filojë një realizim i të gjitha ti në marveshja dhe mës të ketë më ofendime mes njëri tjetër se na jemi vlëzër dhe nuk mund të zhvojnë asë një pamër parasysh politikanët jënë figura shohë shkojnë e vinë, Shqipëria dhe Kosova jënë të njëta, jënë vlëzër dhe nuk mund të kund ato mirëqenje dhe ato të mira si që nga kalonë Shqipëria në konë e luftës të ishën Kosovë dhe nuk du të jarojnë dhe anaseltas edhe Kosova eshe Shqiprin si adhejtë të tyre dhe nuk mund të kur kësht t'i lëkund ato të mira dhe ato që jem konë ka moshme dhe mund të jenë derin në fund sa të ketë jetë edhe në Kosova dhe Shqipri. Falenderoj shumë jeton, ditë të mbarë. Falenderes juve.